sa punonjës keni nevojë? 14 punonjës, kryesisht punonjës pastrimi, supervisor pastrimi, punonjës të afër kryerjen e shërbimeve të dezinfektimit. Keni kërkesa? Kemi. Kjo ishte një nga bisedat që kryeministri Edi Rama zhvilloi në panajirin e punës në kryeqytet. Kundër marrjeve të ndryshme, prezantonin vendet e lira të punës që ata disponojnë. Edi Rama ndaloi në çdo stend për të treguar kështu me fakte se në vend ka me qindra vende të lira pune, por që në fakt qytetarët nuk po shfaqin interesin e duhur. Ajo që shqetëson kryeministrin e që Edi Rama nuk ngroi ta thotë publikisht është kërkesa e lartë e qytetarëve për të punësuar në shtet, ndërsa tek privati ka me qindra vende të lira pune. Ktu në këtë panajir mund ta shikoni që ka jo vetëm paga të ulta, por ka edhe paga mesatare, ka edhe paga të larta. Pra ka banka që kërkojnë punonjës, ka kompani të mëdha që kërkojnë menaxher, që do thotë që jemi në një situatë ku çelja e vendeve të punës është reale, rritja e mundësive për punë është reale, por duhet të luftojmë gjithë bashku me një psikologji të rënd të trashëguar se më mirë një punë shteti ose pastaj në kafe me legët e babit dhe të mamit edhe në Facebook duke thënë kryeministri do legend na gjej punë.